Projekt vendimi i shtuar në rendin e ditës për kthimin e dosjet të kandidatëve që kanë shprehur interesin për të kandiduar për institucionet e rivlerësimit tek avokati i popullit për riplot. Procesi konstituimit të organeve të vettingut, të cilat do të kalojnë skanerin e trefish 800 prokurorë dhe gjyqtar, është rikthyer për herë të dytë në stadin fillestar, duke bërë thuajse të pamundur votimin e kandidatëve nga ky parlament para se të shpërndahet në datën 3 maj. Një javë pas vendimit për rihapjen e procedurave për aplikantët të rinj, Parlamenti ka ndryshuar vendimin duke hedhur poshtë procedurë, me sa duket pas refuzimit të avokatit të popullit për shkak të mungesës së bazës ligjore. Vazhdojmë, mbyllet votimi me 74 vota pro, me një abstenim miratohet. Megjithatë, sa i takon llogaritjes së afateve, vendimi i kuvendit e kthen procedurën edhe një herë në fazën fillestare, duke bërë të jetë largë ditën që do të ngrihen institucionet e vettingut. Sipas vendimit do të duhen të paktën edhe 9 ditë kohë që avokati i popullit të nisë edhe një herë verifikimin nëse kandidatët që kanë sjellë dokumentacionin shtesë i plotësojnë apo jo kriteret formale. Referuar vendimit të fundit të kuvendit, nëse institucionet dhe organet do t'i konsumojnë deri në fund të gjitha afatet e parashikuara në ligj, atëherë organet e vettingut nuk mund të grihen para muajit korrik, në një kohë ku parlamenti shpërndahet në fillim të muajit maj. Pra sipas afateve ligjore, organet e vettingut mund të ngrihen vetëm nga parlamenti i ri, që do dalë nga zgjedhjet e 18 qershorit. Ndërkaj zvaritja e vettingut shtyn automatikisht të gjitha institucionet e reja të drejtësisë, që nga byroja e hetimit, prokuroria e posaçme, gjykatat speciale, si dhe organet për qeverisjen e sistemin e drejtësisë. Megjithatë, nëse do të ketë vullnet politik, institucionet mund të përzgjedhin anëtarët në kohë rekord, por opozita e ka kushtëzuar votën e saj me krijimin e një qeverie teknike.